Ka përfunduar në gjykatën e krimeve të rënda dosja në ngarkim të Arben Frokut, i akuzuar për vrasjen e kryekomisar Dritan Lamaj. Biznesmeni Arben Froku ndodhet prapahekurave që në fund të shkurtit të vitit 2013. Ai u arrestua në Selanik dhe afro 10 muaj zgjatën procedurat për ekstradimin e tij. Sa i përket motivit të krimit, sipas prokurorisë, lidhet me konfliktet publike që Froku ka patur me ish-drejtuesit e komisariatit të kombinatit. Dritan Lamaj u qellua për vdekjen në makinën e tij vetëm 200 metra larg pallatit ku banonte. Autorët e vrasjes lëvizin me një makinë tip BMW, e cila u zbulua pak ditë pas ngjarjes dhe rezultoi të ishte vjedhur në Durrës. Gjykata e apelit të krimeve të rënda ka vendosur të lërë në burg biznesmenin Ilir Karçini, arrestuar kohë më parë si porositës për vrasjen e biznesmenit Piro Bare. Pasi shqyrtoi kërkesën për ndryshimin e masës së sigurisë, arrest me burg, vendosi të mos e marrë parasysh atë, duke ruajtur të njëjtën masë vendosur në ngarkim të tij. Pas arrestimit të vrasësit me bagazh, tashmë dëshmitari penduar i drejtësisë Julian Sinanaj, nga hetimet u mësua se biznesmeni Karçini kishte paguar për të vrarë biznesmenin Piro Bare. Vet Karçini ka mohuar çdo lloj akuze në drejtim të tij. Forcat e policisë së Tiranës kanë vendosur në pranga 4 persona si autor të dyshuar të një sër vjedhjesh celularësh me dhunë. Në pranga kanë rënë shtetasit Indrit Bylyku, 23 vjeç banues në Tiranë, Leonard Ndohun, 18 vjeç banues në Selid, Mino Zotaj, 19 vjeç banues në Tiranë dhe Eno Barolli, 19 vjeç banues në Tiranë. Dyshohet se në bashkëpunim me njëri tjetrin ata kanë vjedhur me dhunë telefonin celular të një shtetasi nën kërcënimin e një mjeti të ftohtë. Nga veprimet procedurale hetimore të kryera është bërë mundur zbulimi dhe dokumentimi i disa vjedhjeve të kryera prej tyre. Në muajin nëntor dyshohet se ata realizuan një vjedhje në rrugën Prokop Mima, në 25 dhjetor në afërsi të kopshtit botanik në Tiranë, nën kërcënimin e armës së ftohtë thik kanë vjedhur dy telefona celular. Në muajin janar në afërsi të kompleksit Dinamo i kanë vjedhur nën kërcënimin e një thike shtetasit KG telefonin celular.